Harta e rejë gjyqësore penalizon kytetarët e bashkis Lushnje dhe Divjak. Lushnja, një bashki me mbi 200.000 banor, mbetet nga sot zyrtarisht pa gjykat të shkallës e parë. Si pas hartës së rejë gjyqësore, dosjet e Lushnjes janë transferuar në gjykatën e fjerit. Janë mbi 2.000 dosjet të cilat do të gjykohen tashme në gjykatën e fjerit. Si pas avokatëve të cilit e kundërshtuan edhe me bojkot këtë hartë, kostot bjen mbi gjepat e kytetarve. Ndërka që prej muit shkurt nuk njoftohen të interesuarit për proceset gjykesore në fjerë. Avokati i dhomë sa avokatisë se lush njës sharka pohon, se numri i gjykeve dhe dosjeve është të për i madhë dhe nga rkesa do të jetë humbje kohe për të interesuarit. Mbi 400 procese në muaj për qeshtje civile e penale janë zhvilluar në muajin shkurt në gjykatën e Lushnjës, e cila tashmë është e transferuar zyrtarisht në gjykatën e Fierit. Nga sot, nëndë gjukata e prokurorit të shkallës së parë në kytetet të cilësuara të vogla, do të shkryen si pies e zbatimit të hartës e re gjyqësore. Hetimet dhe gjykimet do të transferohen në rrethet të tjera. Faza e tre të reformës do të zbatohet në korrik kur parashikohet riorganizimi i gjukatave administrative. Nëndë gjukata dhe prokurorit të shkallës së parë do të shkryen duke filluar nga sot në zbatim të hartës e re gjyqësore. Gjukata e shkallës së parë që mbyllen janë ato të kyteteve Tropoj, Mat, Kurbin, Puk, Kruj, Kavaj, Lushnjë, Përmet dhe Pogradec. Bashkë me gjukata do të mbyllen edhe prokurorit për katse, ndërsa gjyhtarët dhe prokurorët, si kurse edhe dosjet, do të transferohen në gjukatat të tjera.